ka dhan Zubejd el-Jemi ka dhan çdo send çka e ban, bëje me niyet të hajrit. Edhe nëse je duke i bardh mbeturinat të shtëpisë tonë. I ke marr mbeturinat më nxjet në korp. Banë niyetin e hajrit. Ti kush thotë edhe nëse sene po, edhe nëse sene. Sepse vëzë njeriu imën e ka të shkurt. Imën e ka të shkurt. Një pjesë e imrit i shkon në gjumë. Për shembull, kalumën, njerëzit kanë vlerë dikon 8 orë. Normal, pasaj nga pleqëria kanë vlerë edhe shumë më pak. Pejgamberi jonë sallallahu alajhi wasallam e ka lavdruar gjumin e Daudit, i cili ka qenë 8 orë. Apo, ndërsa nga pleqëria pejgamberi ka vlerë edhe shumë më pak. Dhe ka për dietarë që kanë mbrëmë me vlerë deri në 2 orë në ditë. 20 orë plota i ka shfrytzuar. Mirë po, kjo nuk bëhet, kjo varet prej moshës së njeriu. Njeriu të shkon 8 orë në gjumë. Këtë në veshka janë konë normal. Neve në shkonë bërshimu pas më cadë në gjumë. E të pjesë atë jetër jetë pjesë me jetue. Një pjesë me hangër, një pjesë me pi, një pjesë me vlatë, një pjesë angazhim kësaj dunjaje. Qëka jetë për Allah? Qëka jetë për Allah? Shumë pak. Andaj, e shesit i ngushtohet shumë. I më ngushtohet shumë. Nëse e merë 60 vjetë, 70 vjetë, dhe e hek gjumin, e hek nevojtorën, e hek kësha ke hangë, kësha ke pi, e hek shumë rezervat kota, duke e bo logarien, vevra për Allah jesin pak. Vevrat islamit jesin pak. Andaj që ka vëzër tjetartë e parë muslima që ka ndonë. Ka dhënë që ka dhe që të levizësh, diçka, që ka kuptim të hajrit, bane në jetin e hajrit. Edhe nëse jetë duke i gjujtë beturinat pishpije. Bane në jetin e hajrit. A në ka shku vëzër në menja neve kësu? Nëse këto vëzër janë ashtë holë në raport me Zotin e vetë, të bare kjo e tjera, zdo se një shkëndërmen. Thotë pëse unë i baj këtë beturina? Po ti baj për Allah. Bërëm të adi që jam të pastruhe, për Allah. Dhe sa në asë fërë, bërëm dhe zërë, i bëjmë disa vepra, i bëjmë disa prej veprave, në syrat dukën të mira, su me pastru shpjën të ala mirë, mirë mo nuk kemi një jetë, nuk kemi një jetë.